Përshëndetje. Jemi së bashku për të folur sot për një nga drejtimet më të rëndësishme të zhvillimit të letërsisë botërore, që është pikërisht realizmi. Por le të kujtojmë së bashku drejtimin letrar që në fakt është më herët se sa realizmi që është pikërisht romantizmi. Sepse do të na duhet të kujtojmë disa elemente të rëndësishme që ne nuk do t'i shohim më në realizëm dhe sigurisht duket se realizmi I kundërshton ose I vjen pikërisht kundër këtyre detajeve të cilat ne I kemi parë në romantizëm. Për shembull, në romantizëm, vërtet në qendër të vëmendjes vendoset individi apo vendoset njeriu dhe duket se ai nuk e jeton realitetin ose shkrimtari kujdeset për të, për ta zbukuruar realitetin dhe nuk e paraqet realitetin ashtu siç është në fakt në të vërtetë. Pikërisht kjo është edhe karakteristika kryesore e realizmit që është pasqyrimi me vërtetësi I realitetit. Është një nga elementet që do të na shoqërojë ne në përcaktimin e këtij drejtimi letrar. Le të shikojmë së bashku disa nga karakteristikat kryesore, por njëkohësisht edhe përfaqësuesit kryesor të realizmit. Siç u thash edhe më herët, veçoria më thelbësore e realizmit do të jetë rikrimi artistik I jetës duke I qëndruar besnik realitetit të vërtetës jetësore. Dhe është pikërisht kjo e vërteta jetësore, edhe pse sigurisht e trilluar, do të jetë në themel të veprave të autorëve, të cilët duan ta pasqyrojnë jetën ashtu në fakt siç është, me të njëjtën forcë për të zbuluar gjallërinë e jetës, tregimin e jetës, vërtet me të njëjtat elemente që ju mund t'i dalloni në realitet. Për sa I përket kushteve historike, duhet keni parasysh se tashmë revolucioni burgjes, një nga ngjarjet historike më të rëndësishme që e shoqëroi zhvillimin e romantizmit, tashmë është drejt fundit. Bashk mund të rikujtojmë edhe shprehjen e famshme që e shoqëroi revolucionin në Francë që ishte drejtësi, barazi, liri dhe vëllazërim. Një shprehje kjo që shoqëroi edhe ëndrat e revolucionarëve në bërjen e këtij revolucioni të madh. Pikërisht, ndështimi I revolucioneve në vitin 1848 në Francë, në Gjermani, në Austri, në Itali, në vendet e ulta dhe mbytja e luftrave çlirimtare të disa popujve dhe rivendosja e monarkive në disa vende treguan se idealet e revolucionit francez nuk gjetën realizim. Pikërisht, këtu është edhe momenti kur tashmë në letërsi do të vi edhe drejtimi letrar pikërisht I realizmit. Në këto kushte historike shoqërore, pikërisht, lindi edhe përhapja e realizmit. Shkrimtarët realist u bën shpresit e të vërtetave të mëdha, krijuan tablo të gjëra jete, morën në mbrojtje për parimin, treguan veten humanist të mëdhenj dhe këtu mund të përmendim autor të mëdhenj si që janë Flaubert, Stendhal, Dostojevski, Tolstoi, Feker, Mark Twain dhe sigurisht ai që do t'i parapri të gjithë këtyre emrave honore dhe Balzac. Le të shikojmë në mënyrë më të përmbledhur disa karakteristika të realizmit dhe sigurisht për të ndihmuar në interpretimin të autorëve por edhe të veprave që do të vinë më vonë. Atëherë, në realizëm do të kujtoni se objekti I veprës së artit u bë realiteti. Realizmi e bëri letërsinë pronë të masave në kuptimin më të gjerë të fjalës. Pra, do të shikoni që në shumë vepra, në qendër të këtyre veprave, personazhet duket se janë njerëz të thjeshtë, pra pa dalë tek aristokracia ose edhe në rastet kur ajo do t'jepet ashtu e vërtet me gjitha karakteristikat që e cilësojnë aristokracinë apo klasën burgjeze të asaj periudhe. Metoda realiste për të bërë vërtet e tillë duhet të vihet mbi baza shkencore dhe besoj se kushdo nga ju që mund të ketë lexuar Flauberin duhet të ketë ndjerë fare mirë edhe ndikime të forta të naturalizmit, të cilat duket se vijnë si detaje të bazës shkencore.
Mbizotërimi I tre fisht I qenjes njerëzore që ka të bëj me racën, mjedisin dhe qastin. Një element ky shumë I njohur që ne do ta shikojmë në një pjesë të mirë të veprave të realizmit. Shkrimtarët realist trajtuan realitetin me saktësinë, objektivitetin e shkencave pozitive dhe këtu është momenti për të përdorur pikërisht një nga rrymat në fakt apo drejtimet që shoqëroi zhvillimin e realizmit, që është pikërisht pozitivizmi. Dhe gërshetimi I realizmit me naturalizmin që bazohet në teorinë e filozofit estet që është Hipoliten. Pra, vini re gjatë zhvillimit të realizmit, ju do të ndeshni edhe drejtime apo rrymat të cilat ndikojnë në qasjen më të plot të këtij drejtimi letrar. Duhet themi që baza është vërtet realiteti, por shumë shkrimtarë në shkrimin e veprave të tyre u bazuan edhe në drejtimet të tjera letrare të cilat duket se vinin pikërisht në momentin kur ata krijonin. Mund përmendim këtu naturalizmin, pozitivizmin, impresionizmin, të cilat janë elemente që ju do t'i gjeni fare mirë në veprat e autorve që shkruan për realizmin. Çfarë do të themi për parimet estetike të këtij drejtimi letrar? Pra, çfarë elementesh duhet kemi parasysh kur e trajtojmë realizmin? Së pari, duhet keni parasysh që letërsia realiste në të gjithë përbërësit e saj, kur flasim për përbërësit e kemi fjalën për subjektin, për rrëfimin, për personazhet, deri në parashikimin dhe interpretimin e fakteve hollësishme, autori duket se ka parasysh pikërisht të pasqyrojë realitetin. Në teorinë e tipit letrar, pra, unë këtu kam vendosur kryesisht duke ju referuar Balzakut, si heroj edhe mjedisi edhe ngjarja përfaqësojnë një shumësi vetish të përbashkëta për shumë individ dhe situata reale. Sigurisht, kur të studiojmë Balzakun, ne së bashku do të shikojmë edhe një nga elementet karakteristik të veprës së tij që është pikërisht tipizimi që autori duket se I bën personazheve të tij. Ndërsa, kur flasim për teorinë e shpëtimit estetik të personazheve dhe këtu I referohem pikërisht Stendalit, një veshje e domosdoshme dhe nënkupton se në art, ashtu si në jetë, nuk ka individ të materialit letrar. Sigurisht që Flober kërkon që artisti të jetë objektiv, impersonal, do me thonë të rrëfej gjithçka saktësisht, duke mos u shfaqur vetë drejt për drejt, por duke lënë herojnë të ti në mëshirën e fatit. Dhe sigurisht, këtu të shikojmë gjatë zhvillimit të veprës Emma Bovary nga Gustav Flaubert. Cilat janë karakteristikat e një vepre realiste? Unë shpresoj që ju tashmë të keni përfunduar së lexuari disa nga veprat që do të na shoqërojnë në këtë periudhë, pra Gjagorjoj, Emma Bovary dhe nga Dostojevski vëllezrit Karamazov, për të parë pikërisht edhe karakteristikat e veprës realiste. Së pari, ngjarja ndodh në botën reale. Ngjarjet janë të besueshme. Autori mbështetet në ndodhinë e jetës së përditshme të treguara me vërtetësi, edhe pse shumica e tyre nuk janë të vërteta. Kemi përdorim të gjuhës së zakonshme. Fabula përfshin konflikte ose tensione që rrotullohen rreth një problemi dhe zgjidhjes së tij. Problemet huazohen nga jeta e përditshme, si marrëdhëniet me familjen, jeta, përpjekjet për të rritur e për t'ia dalë vetëm, vdekja dhe temat që kanë të bëjnë me mbijetesën. Zgjidhja, sigurisht që autori do t'i japi veprës së tij, është thelbësisht e besueshme, sepse autori është kujdesur që t'na japi realitetin dhe ashtu siç ngjarjet ndodhin në realitet. Temat reflektojnë përvoja njerëzore, sigurisht mesazhe të rëndësishme për njerëzit si duhet të sillen në situata, por njëkohësisht edhe për të kuptuar fatet njerëzore në situata të tilla. Personazhet janë njerëzorë dhe sillen në mënyrë real, përdorin një lloj dialogu që I bën ata të duken të vërtet, struktura dhe elementet narrative organizohen në rend kronor, në rend kohor. Duhet keni parasysh që nëse në romantizëm ne flisim për njerëz të jashtëzakonshëm, në situata të jashtëzakonshme,
Tashmë në realizëm, ne flasim për njerëz të zakonshëm në situata të zakonshme. Dhe sigurisht autorët kujdesen që t'i vendosin personazhet e tyre në jo në mjedise të jashtëzakonshme, por tërësisht të zakonshme siç mund të jetë provinca, jeta e tyre, çfarë shoqëron ata ditë ditës për ta bërë më të vërtet pasqyrimin e realitetit. Le ta shikojmë përmes një skeme pikërisht karakteristikat e një vepre realiste. Atëherë, personazhet, pra, do të keni parasysh që janë njerëzor, të besueshëm, praktikojnë forma të dialogut të jetës së përditshme që i bën ata të jenë real. Vendi, bota që jetojmë dhe njohim në jetën e përditshme, ashtu siç ekziston. Tema, ballafaqim me problemet të jetës së përditshme të vetes, të familjes, të shoqërisë dhe natyrës. Zgjidhja e besueshme vjen si rezultat i karakterit të veprimeve dhe mesazhi, cili do të jetë një mesazh rreth njerëzve, jetës, botës në të cilën jetojmë, në mënyrë që ne të kuptojmë realisht atë që autori ka dashur të qasë me ne. Sigurisht që realizmi është një nga drejtimet themelore të zhvillimit të letërsisë botërore dhe për ta kuptuar më mirë këtë drejtim letrar, unë në fakt do t'ju ftoja që ju, e në rast se nuk i keni lexuar veprat, t'i lexoni ato të plota për të parë zhvillimin në fakt të jetës njerëzore, kryesisht gjatë gjysmës së dytë të shekullit të 19, me tipare të veçanta, ashtu siç u karakterizua kjo periudhë. Ju faleminderit.